Fundit, jemi njavën e fundit, edhe vetëm pak batoshit, tani më stas gjasim shumë. Jo, po, po, flet pa lidhje tash më stas gjasim. Po, më stas gjasim, se 15 minuta jemi duke zgjat. Ne e bojmë marrëveshje shtetënore, ku se bon ka bërë drejtori i bunkës në Shqipëri. E jo shteti zhvicrat. E kuptuam këtë. Familje në rregull, po jo shteti. A ka alternativë si shtet? A ka alternativë mos zbatimi i marrëveshjes ose a ka alternativë opsionit të mos zbatohet asociacioni? Shalom e juve. Duke e marrë si shkas historikun tragjik të marrëdhënia që i kemi të tensionuam me Serbinë. Duke e marrë parasysh marrëveshje normalizimit, qashtu e kanë qujt, ajo nuk dulë që është marrëveshje normalizimit, po e menaxhimit, tentimit të menaxhimit të krizës, as menaxhimit krizës nuk u korë. Duke e marrë parasysh marrëveshje në Washingtonit, po, ashtu besoj që edhe për këtë marrëveshje do të ketë shkarje, do të ketë mosbatim, do të ketë nga të dyja palët do të ketë tentime për ta sabotuar, etj. Okej, nga të dyja palët, Kosova me asociacion, Serbia me çka? Po, Serbia nuk e një Kosovën. Edhe momenti që se një aty nuk ka kur farë, nuk mundon më normalizu raportet. E kotë është ajo. Edhe ju thoni nuk duhet pranuar asociacioni pa njohje, në asnjë formë. Absolutisht. Nuk duhet pranuar. Pavarësisht insistimit, plinkenit, sholetit. Nëse nuk ka gërdit Kosova, edhe dojna mi angjit Chelsea-n, ban me pranu. A i gjithet Chelsea, Canaj, Kosovës, po që se pranuar asociacioni pa njohje? Nuk i gjithet Chelsea. Po më duhet përsëritëm sa herë. E kemi ditë që është diçka.